2-5.000 euro është shuma që shpenzojmë brenda vitit kompanitë të transportit për një autobus që udhëton jashtë vendit, për të paguar shpenzimet e sigurimit e kartonit të gjelbër. Megjithatë, këto shpenzime pritet të reduktohen nëse të njëjtën arrihet marrëveshja për kartonin e gjelbër me Këshillin e Byrove të BE-s. Një lajm të tillë do ta mirëprisnin kompanitë e transportit rrugor, të cilat operojnë për në shtetet e ndryshme evropiane. Pronari i Shar Travel, Rushdi Kurtishaj, ka thënë se arritja e kësaj marrëveshje do të sillte avantazhe të shumta, si në aspektin e sigurisë, ashtu edhe në atë ekonomik. Një autobus nëse shkon 12 muaj në vet në Evropë, ky do ta ketë sigurimin patjetër, 200 euro në muaj që bie, për 10 muaj 2400 euro. Nëse udhëtoi 1000 autobus apo 2000 autobus, kalkulojnë çfarë humbin për këto kompani në aspektin financiar, por nuk është vetëm kjo. Mbi gjitha është edhe çështja e sigurisë, sa kemi qenë të sigurt me ato kartona që kemi marrë. Edhe Petri Triza nga Barileva Turist është shprehur optimist për këtë marrëveshje, duke thënë se kjo mund të reflektojë edhe në uljen e çmimit të biletave. Të brera vitit neve për një autobus dikon dhe 5.000 euro në shkon për purën e regjistrimit të një autobusit. Do të neve na du të pelea plusi edhe kartoni gjelur që është bashkinë evropiane. Me këtë qmimet të selet ne presim që do t'jetë favorshme, atë edhe na oferin këna me japë. Më të favorshme ndaj kompanija, kështë që i bia automatikisht që edhe kompanija ka me pas një kursim matë, kështë them, ma modest. E si pas njohësit të ekonomisë Mustaf Kadriaj, arritja kësaj marveshe do të sjellë përfitime, por edhe lehtësira për qytetarët dhe bizneset. Mund me leviz, me lehtë, me lirë, jo me ato fangarkiste që kanë qenë deri më tani, sepse ne për fatit mirë kemi qenë handicap në tregti ndërkombëtare, edhe për këtë arsye, sepse kemi pasë thjesht çalime në të bëri biznes si rezultat i këto ndalesa. Për këtë qëllim të mërkurën ka udhëtuar për në Bruxelles një delegacion i Kosovës i përbër nga krerët e Bankës Qendrore të Kosovës dhe Byros Kosovare të Sigurimit, të cilët janë shprehur optimist se do arrihet marrëveshja për kartonin e gjelbër. Një ditë më parë Kanal 10 raportoi sipas burimeve se kjo marrëveshje pritet të nënshkruhet të njëjtën, pasi mbulimin me karton të gjelbër për Kosovën e ka marrë përsipër Maqedonia e Veriut.